Një hulumtim i realizuar nga Qendra për Komunikime Qytetare ka treguar se për një vot në diasporë janë shpenzuar mbi 100.000 euro. Komisioni Antikorrupsion pretendon se ministri i Shëndetësisë shkarkoi në mënyrë të paligjshme dy drejtorë. Në Kosovë sot po shënohet 25 vjetori i çlirimit të vendit. Në Prishtinë po qëndron ish-kryeministri britanik Tony Blair, njëri nga protagonistët kryesor të ndërhyrjes së NATO-s. Parlamenti Europian shkon djathtas, humb Macron e Scholz, Franca drejt zgjedhjeve të reja, në Itali fiton Meloni. Shikues të nderuar, përshëndetje. Hulumtimi i Qendrës për Komunikime Qytetare tregon se zgjedhjet e dy fishta kanë kushtuar më shumë se 3 milion euro, ose 767.000 euro më tepër se sa zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare që janë mbajtur në vitin 2019 dhe 2020. Për zgjedhjet e vitit 2024 janë lidhur 22 kontrata për tender, kurse 41% prej tyre janë bërë me marrëveshje direkte pa shpallje publike. Kontrata më e shtrejt e lidhur për këto zgjedhje ka qenë për transportin dhe akomodimin antarëve të organeve zgjedhor në përfacit diplomatike konsulore, me vlerë prej 813.000 eurove. Në diaspor kanë votuar 809 persona. Zgjedhjet e përbashkëta presidenciale dhe parlamentare që u mbajtën këtë vit kanë kushtuar 767.000 euro më shumë se sa kur këto zgjedhje janë mbajtur veçmas në vitin 2019 dhe 2020. Kështu qëndron në hulumtimin e bërë nga Qendra për Komunikime Qytetare kushtuar zgjedhjeve dhe tendereve publik. Po ashtu aty qëndron se Komisioni Shtetëror Zgjedhor për realizimin e zgjedhjeve të dy fishta ka lidhur 22 marrëveshje për prokurime publike në vlerë prej 3.473.588 euro. Vlera e marrëveshjeve të lidhura për realizimin e zgjedhjeve presidenciale të vitit 2019 është 1.472.300 euro, ndërsa në zgjedhjet parlamentare 2020 është 1.233.638 euro, ose në total 2.705.938 euro, ndërsa tenderet e zgjedhjeve të përbashkëta presidenciale dhe parlamentare të vitit 2024 kanë kushtuar 3.473.588 euro. Votimi në diaspor ka kushtuar më shumë edhe se shtypja e fletëve të votimit për të gjithë votuesit. Kontrata me vlerë më të madhe e lidhur për zgjedhjet e 2024-tës është për transportin dhe akomodimin e antarëve të organeve zgjedhore në përfaqësit diplomatike konsulore. Vlera e tenderit është 813.000 euro. Madje, vlera e vlerësuar e tenderit është për 9 milion denar më e lartë nga kontrata e lidhur. Kontrata për transportin dhe akomodimin e antarëve të organeve zgjedhore në përfaqësit diplomatike konsulore është më e lartë edhe se kontrata për prodhim dhe shtypjen e tre materialeve zgjedhore konfidenciale në vlerë prej 748.000 euro. Prej tendereve që ka bërë KSZ, 41% e tyre janë bërë me marrëveshje direkte pa shpallje publike. Përmes kësaj procedure jo transparente janë lidhur kontrata në vlerë prej 1.4 milion euro. Analiza ka vënë në dukje se KSZ ka tradicionalisht tre kompani që u jep tender. Në vend të parë është shtyp shkronja Kiro Dandaro Manastir, e cila i fiton tenderet për shtypjen e materialit konfidencial zgjedhor. E dyta është shoqëria për punësim të personave me invaliditet, veprimtari botuese, Tregti, Vinset Grafika Zhelko, dhe kompania e tretë është PR agjensia Edia Lab Deshkup. Ajo që kanë arritur ata në konstatim është se vlera e prokurimeve publike në vend rritet nga viti në vit. Kurse kujtojmë se partit vendosën që zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare t'i bëjnë njëkohësisht, në arsyetime se do të kursenin harxhimet nëse ato do të mbaheshin ndaras. Krye parlamentari Afrim Gashi është takuar me ambasadorën e SHBA-s në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Angela Geller. Gashi ka përshëndetur marrëdhënie të shumëvjeçare dhe të forta bilaterale ndërmjet të dy vendeve, ndërsa ambasadorja theksoi rëndësinë e vazhdimit të zbatimit të reformave në vend me qëllim të sundimit të mirë të së drejtës.
Kryetari Kuvendit Afrim Gashi sot në kuvend ka realizuar takim me ambasadorin e SHBA-s në Republikën e Maqedonisë Veriut Angela Ageler. Nga kuvendi njoftojnë se Gashi ka përshëndetur marrëdhënies shumë vjeçare dhe të forta bilaterale ndërmjet të dy vendeve dhe më pas ka theksuar rëndësinë e ruajtjes dhe forcimit të mëtejshëm të këtyre marrëdhënieve, të cilat janë në interes të përbashkët për të dyja vendet. Kryetari Gashi theksoi se roli i Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në promovimin e stabilitetit dhe bashkëpunimit rajonal ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor është shumë i rëndësishëm. Ndërkaq, ambasadori Ageler ka theksuar se kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut është nga institucionet më të rëndësishme në vend. Siç thuhet në komunikatën e kuvendit dërguar mediave, Ageler është shprehur i kënaqur për zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare të zhvilluara me sukses në vend, të cilat siç deklarojnë ishin të drejta, të lira dhe demokratike. Ambasadori Ageler rikonfirmoi vullnetin e SHBA-s për fillimin e marrëdhënieve bilaterale ndërmjet të dy vendeve, si dhe pritshmëritë për vazhdimin e zbatimit të reformave në vend me qëllim të sundimit të mirëse së drejtës, reformave në sistemin e drejtësisë, si dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit. Nga atje, shtojnë se të dy bashkëbiseduesit janë dakorduar se në të ardhmen duhet të kushtohet më shumë vëmendje çështjeve ekonomike, me qëllim të përmirësimit të standardit jetësor të të gjithë shqiptarëve, përmirësimit të sistemit arsimor dhe tërheqjes të më shumë investimeve të huaja, në mënyrë që Republika e Maqedonisë së Veriut të përparojë në rrugën e saj evropiane dhe të tejkalojë sfidat e vështira me të cilat përballet. Ministri i Shëndetësisë Ilir Demiri mund të jap llogari në gjykatë për shkak të vendimit për shkarkimin e drejtorit mjekësor të toksikologjisë dhe drejtorit të kardiokirurgjisë. Komisioni Shtetror për Parandalimin e Korrupsionit ka nisur një përgjithësi për Demirin duke vlerësuar se me dy vendimet e ministrit është shkelur ligji për parandalimin e korrupsionit dhe konflikti i interesit dhe ligji për kujdesin shëndetësor. Komisioni Shtetror për Parandalimin e Korrupsionit do të nisë iniciativë për përgjegjësinë e Ministrit të Shëndetësisë Ilir Demiri para organeve kompetente shtetërore. Komisioni kundër korrupsionit pranoi denoncimet se shkarkimet e drejtorit mjekësor të toksikologjisë dhe drejtorit të kardiokirurgjisë nga Ministri Demiri ishin të babazuara. Ata konstatuan se me dy vendimet e Ministrit të shkelur ligji për parandalimin e korrupsionit dhe konflikti interesit dhe ligji për kujdesin shëndetësor. Është shkelur edhe kodi zgjedhor duke qenë se në të dyja rastet, drejtorët janë shkarkuar me vendime të marra më 14 maj dhe 27 maj, për para miratimit të konkluzionit për përfundimin e zgjedhjeve për deputet në kuvend më 30 maj 2024, thonë nga antikorupcioni. Për dy shkarkimet, edhe për drejtorin mjekësor të toksikologjisë Danil Petrovskin, edhe për drejtorin e kardiokirurgjisë Marian Shokarovski, nuk janë respektuar procedurat për shkarkim nga pozita, përkasisht është dashur të ketë propozime për shkarkim nga borde drejtuese tek autoritetet shëndetësore të këtyre institucioneve. Lëndën e formuar pas denoncimit të klinikës së toksikologjisë e ka sqaruar anëtarja e antikorrupsionit Sveta Ristovska, e cila tha se arsyeja për shkarkimin e drejtorit ishte veprimi pakujdesshëm dhe për shkak të mosvazhdimit të kontratave të punës për 18 të punësuar në klinikë. Nga gjendja e përgjithshme faktike, antikorrupsioni konstatoi se pretendimet janë të bazuara dhe ka marrë vendim që i referohet të dyja situatave, se është marrë vendim nga ministri për shkarkimin e drejtorit, kur ende nuk ka përfunduar zgjedhja për deputet, si dhe nga drejtori organizativ për kontratat e lidhura me punëtorët shëndetësor, në kundërshtim me nenin 109, paragrafi 2 i ligjit për kujdesin shëndetësor. Komisioni kundër korrupsionit ka konstatuar se edhe shkarkimi i drejtorit të kardiokirurgjisë Marian Shokarovski më 27 maj 2024 është i kundërligjshëm dhe i pabazuar, duke vepruar sipas një raporti që i është dorëzuar një ditë më vonë. Nga antikorrupsioni thanë se raporti është dorëzuar në bazë të shkeljes së ligjit për parandalimin e korrupsionit dhe konfliktit të interesit dhe kodit zgjedhor. Pasi edhe në këtë rast, ministri e ka shkarkuar drejtorin para datës 30 maj, kur është miratuar konkluzioni për zgjedhjet e përfunduara parlamentare. Edhe për këtë rast antikorrupsioni ka konstatuar se procedura e shkarkimit nuk është kryer në përputhje me ligjin për kujdesin shëndetësor, sepse siç thon ata, institucioni shëndetësor menaxhohet nga bordi i drejtorëve, i cili nëse konstaton ndonjë nga arsyet për shkarkim, njofton Këshillin Shëndetësor, i cili në bazë të kësaj miraton iniciativën për shkarkimin e të emëruarit para përfundimit të mandatit të tij.
Kongresi llogaridhënës ILSDM-s si planifikuar të mbahej dje u shty për shkak se organeve partiake duhet më shumë kohë për të analizuar raportet për humbjen e thellë të partisë në zgjedhjet e fundit. Deputetja e ILSDM-s Sanja Llokarevska deklaroi se pas përfundimit të gjithë procesit, Kongresi do të vazhdojë. LSDM ka prolonguar kongresin e llogaridhënies të partisë, i cili duhej të analizonte arsyet e humbjes në zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare. Zyrtarisht organizatat komunale të LSDM-s kërkuan kohë për të shqyrtuar raportin e gjerë për zgjedhjet parlamentare dhe prezidenciale. Deputetja e LSDM-s Sanja Llokarevska tha se kongresi është shtyr për shkak të nevojës që raporti i gjerë të analizohet dhe të debatohet brenda organizatave komunale, dhe se pas përfundimit të gjithë procesit Kongresi do të vazhdoj. Kjo po ndodh pikërisht 3 javë para zgjedhjes së kryetarit dhe kryesisë së re të partisë, pasi të gjithë dorëzuan ndërhiqjen pas rezultatit katastrofik të zgjedhjeve. Kandidaturat për kryetar partie kanë paraqitur ish-ministri i shëndetësisë Venko Filipqe, ish-ministrja e mbrojtjes Slavjanka Petrovska, drejtori i zonave industriale zhvillimore teknologjike Jovan Despotovski dhe zëvendësministri aktual për shoqëri informatike dhe administrat në qeverinë teknike Aleksandar Bajdevski. Partia që ishte në pushtet për gati 7 vitet e fundit, pësoi një disfat në zgjedhje dhe fitoi vetëm 18 mandate parlamentare. Qendra e menaxhimit të krizave është duke kërkuar përgjegjësi pas shembjes së një pjese të murit mbrojtës në afërsi të klinikës së fëmijëve në qendrën klinike universitare. Drejtori i qendrës Stojanqe Angelov deklaroi se që para një viti kanë lajmëruar institucionet dhe Ministrinë e Shëndetësisë për rehabilitimin e tij, por se askush nuk është marrë me riparimin e tij. Shembet muri mbajtës i cili kalon mbi qendrën klinike, mbi klinikën e fëmijëve. Kjo konfirmuar nga qendra e menaxhimit të krizave. Ata thonë se kanë paralajmëruar që një vit më parë se ekziston rreziku i shembjes së këtij muri dhe se kanë lajmëruar institucionet dhe Ministrinë e Shëndetësisë për rehabilitimin e tij. Por se deri tashmë, për gati 2 vite, askush nuk është marrë me riparimin e tij. Në ndërkohë, drejtori i qendrës, Stojanqe Angelov, tha se ka mundësi që të ketë edhe shembje të një pjese të rrugës, ku sipas tij mund të ndodhin tragjedi edhe më të mëdha. Nga ona jonë janë njoftuar të gjitha institucionet kompetente që të marrin të gjitha masat e nevojshme. Pas një viti e gjysmë nuk është bërë asgjë, dhe në mëngjes na ka ardhur njoftimi se një pjesë e këtij muri është e shembur dhe pyetja është se kur do të shembet pjesa tjetër e murit. Prandaj apelojmë që të gjithë të merren me këtë rrezik për qytetarët. Mund të ketë edhe shembje të një pjese të rrugës, pas së cilës mund të ndodhë një tragjedi më e madhe. Nga qendra e menaxhimit të krizave bëjnë të ditur se i gjithë muri mbajtës i klinikës së fëmijëve në qendrën klinike është i anuar dhe se ujrat nëntoksore janë një problem shtesë. Angelov thekson se nëse muri nuk riparohet, ekziston rreziku që e gjithë gjëja të shembet, duke dëmtuar makinat e parkuara pranë murit, ku në njërën anë ndodhet parkingu, ndërsa në anën tjetër rruga Belgradska. Pas gjithë kësaj, ata bëjnë apel në organet kompetente për koordinim të menjëhershëm, si dhe te kalim të menjëhershëm të këtij rreziku. Vitin e kaluar në Maqedoninë e Veriut ka pasur 58 subjekte juridike të cilët janë marrë me lojra të fatit apo bigjos, të cilat kanë realizuar të hyra prej 28 miliard e 778 milion e 104.521 denar apo rreth 800 milion euro, shkruar në analizën e portalit Pari. Aq para do të thotë kanë lënë qytetarët e Maqedonisë së Veriut për lojra të fatit. Kjo veprimtari kompanive të Maqedonisë së Veriut ju solli fitim prej 70.4 milion euro. Mëtej në analisë thuhet se kompanitë që merren me bastore dhe me lojra të fatit kanë thuajse 7.745 të punësuar dhe janë plotësues serioz i kasafortës së shtetit, si me të ardhura, po ashtu edhe me tatime. Edhe pse shpesh herë mendohet të ndalohet kjo veprimtari, në analisë
analizë thuhet se ky lloj biznesi zgjerohet në vazhdimsi. Në analizë thuhet gjithashtu se në veprimtarinë e kazinove dhe bastoreve janë regjistruar 58 kompani, prej të cilave aktive për momentin janë 46, aktive pjesërisht janë 7, të sapo formuara 5. Numri i përgjithshëm i të punësuarve në këtë industri është 7.725, ndërsa paga mesatare në 33.383 denar ose rreth 550 euro. Komisioni Rregullator i Energjetikës solli vendimin me të cilin bëhet ulja e çmimeve të shitjes me pakicë të derivateve të naftës, mesatarisht 1.17% në raport me vendimin e datës 7 qershor. Çmimet e shitjes me pakicë të benzinës Euro Super BS 95 dhe Euro Super BS 98 nuk ndryshojnë. Çmimet e shitjes me pakicë të Euro Dizelit dhe të vajt ekstra të lehtë për ambisri ulën për 1.50 denar për litër. Nga data 11 qershor, çmimet maksimale të derivateve të naftës do të jenë: Euro Super BS 95 do të shitet për 80 denar në litër, Euro Super BS 98 do të shitet për 82 denar në litër, Euro Dizeli do të shitet për 71.50 denar në litër, vaj për djegje ekstra i lehtë do të shitet për 70.50 denar në litër, ndërsa mazuti do të shitet për 42.475 denar për kilogram. Vazhdojmë me lajmet e rajonit. Në Kosovë sot po shënohet 25 vjetori i çlirimit të vendit. Në këtë përvjetor janë mbajtur disa organizime, ndër të tjera edhe një seancë solemne në Kuvendin e Kosovës, ku ka marrë pjesë edhe ish kryeministri britanik Tony Blair, njëri nga protagonistët kryesor të ndërhyrjes së NATO-s dhe dhënjes fund të luftës. Ish kryeministri britanik Tony Blair po qëndron në Kosovë, ndërsa po shënohet 25 vjetori i çlirimit të Kosovës. Ai ishte njëri nga protagonistët kryesor të ndërhyrjes së NATO-s dhe dhënjes fund së luftës. Blair është pritur nga një grup fëmijësh të cilët mbanin në duar flamujt të Kosovës dhe Britanisë së Madhe para Kuvendit të Republikës së Kosovës, ku mbajti një fjalim rasti në seancën solemne që u organizua nga Kuvendi i Kosovës. Blair u takua edhe me krerët institucional të vendit. Ai tha se është i nderuar që ndodhet në Kosovë dhe shtoi se mezi pret që ta shohë vendin tonë në familjen e kombeve. Është emocion i madh për mua të jem sërish në Kosovë. Dua të falenderoj popullin e Kosovës për përsaktimin e tyre 25 vite më parë dhe për vendosmërinë e tyre të palekundër që ta shohin të mirën çlirimin e para 25 viteve. Atëherë isha i bindur që ishte gjë e bindur për ta bërë dhe vazhdoj ta kem këtë bindje dhe ashtu jam i bindur edhe sot që duhet të rrim krah Kosovës në mënyrë që e ardhme e Kosovës të jetë një linjë me meritat e njerëzve të saj. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka shprehur falënderime ndaj ish kryeministrit të Mbretërisë së Bashkuar, Tony Blair, për shpëtim nga shfarosja. Me forcat aliate të NATO-s ju na shpëtuat nga shfarosja e cila synohej nga regjimi gjenocidal i Miloševićit. Në kujtimet tuaja ju vetë e keni thënë se intervenimi në Kosovë ishte një betejë midis të mirës dhe të keqës, një betejë midis qytetërimit dhe barbarisë, dhe një betejë midis demokracisë dhe diktaturës. Kosova sot është një nga trashëgimit tuaja më të suksesshme, është një nga mësimet se mbrojtja e lirisë, e paqes dhe demokracisë janë shtyllat e civilizimit dhe janë obligim i secilit në çfarëdo kohe. Presidentja Vjosa Osmani ka pritur në takim kryeministrin e Republikës së Shqipërisë Edi Rama dhe ish kryeministrin e Italisë Massimo D'Alema. Në konferencën rrugova dhe perëndimi të organizuar nga LDK në nder të 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, kryeministri Rama ka lartësuar figurën e ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova. Ai tha se pa Rugovën nuk do të kishte ushtri çlirimtare të Kosovës.
Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë miropafshim.